Të gjithë hani bajame, por askush nuk e di se çfarë i ndodh zemrës tuaj. Sipas një studimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ngrënia e përditshme e bajameve rrit me 19% nivelin e kolesterolit të mirë dhe nga ana tjetër ndihmon edhe në uljen e nivelit të kolesterolit të keq. Në këtë mënyrë, vetëm 43 gram bajame në ditë ulin në rrezikun e prekjes nga sëmundjet e zemrës. Udhëheqësi i statusit profesori Chris Etherton nga Universiteti Shtetëror i Pensilvanisë tha, nëse njerëzit fusin në dietën e tyre bajamet, do të kenë përfitime shumë të mira. Bajamet nuk shërojnë diçka, por nëse konsumohen në nivele të duhura, atëherë ato do të jenë të shkëlqyera për shëndetin tuaj, sidomos për zemrën tuaj.